Një planet i vjetër me përmasa gjigante dhe i ftohtë rrotullohet rreth një yll i fqinj. Shkencëtarët përdorën teleskopin hapsinor James Webb për të vëzhguar drejt përsëdrejti këtë planet me përmasa të ngjashme me Jupiterin. Hulumtuesit përdorën një mekanizëm të teleskopit për të krijuar efektin e hijes. Duke bllokuar dritën e yjeve, hulumtuesit e dalluan planetin si një pikë të dritës infrakuqe. Një ekip hulumtuesish ndërkombëtar, i udhëhequr nga Elizabeth Marthes në Institutin Max Planck në Gjermani, mblodhi imazhet vitin e kaluar dhe i publikoi në revistën Natura. Ka qenë një pritje e gjatë dhe emocionuese dhe përfundimisht mund të shikojmë dhe konfirmojmë planetin dhe të dhënat, thotë shkencëtarja. Hulumtimet tregojnë se planeti rrotullohet rreth yllit Epsilon Indi A rreth 12 milion vite dritë larg. Një vit dritë është rreth 9.46 trilion kilometra ose distanca që drita udhëton për një vit. Shkencëtarët thonë se planetit i duhen rreth 100 deri në 250 vite që të rrotullohet rreth yllit. Planeti ndodhet rreth 15 herë më larg yllit se sa distanca e Tokës nga Dielli ose sa gjysma e distancës mes Saturnit dhe Uranit. Shkencëtarët besojnë se planeti dhe ylli janë 3.5 miliard vjet të vjetër ose 1 miliard vjet më të rinj sesa sistemi ynë diellor. Ylli mund të shikohet qartë nga hemisfera jugore. Zbulimi i planetit nënvizon aftësitë që ka teleskopi, thonë shkencëtarët. Teleskopi hapsinor James Webb u lëshua në orbit ditën e Krishtlindjes në vitin 2021 dhe ai është observatori më i fuqishëm i NASA-s dhe i Agjencisë Evropiane të Hapësirës.